qemi në verë për arsye të temperaturave, për arsye të higjienës, se qëndrojmë më shumë kontakt me dheu, me tokën, me rërën, me kudion shezlone, me radh, mund të kemi një sër gjërash të ndryshme që mund të shkaktojnë këtë rashin, këtë skuqen e lëkurës, puçrat vogla e me radh. Lija majmunit është gjë të mërësisht shumë e radh. Këto janë ato të zakonshme që do ndodhen gjatë sajstinës, shtuar kësaj dhe klasike linë e dhenve ose varicelën, që e quajmë në vend gjuhë më teknike, e cila është klasike e fëmijëve, e kanë kalu fëmijët, shumica dormuese e fëmijëve e kalojnë, një pakicë shumë e vogël nuk e kalon dhe shkon më vonë gjatë jetës. Mos bëhemi merak për çdo puçër që shohim, që është lija majmunëve, sepse nuk është e vërtetë. Mund të jetë një ndër 10 milion njerëz me një puçër sot kalinë e majmunëve. Prandaj mos të anatemizojmë kot rastet. Ajo çka është e rëndësishme është që gjithsesi edhe varicela smundje ngjitshme është. Pra sërish, ke një person që është me lidhje të dhënëve, pse duhet ta çosh këtë fëmijë me fëmijë të tjerë apo pse duhet afrosh fëmijën tatë me të, apo po është fëmia jot mos ekspozo të tjerë. Këshilla shumë bazë, por të mos bëhemi merak, lija majmunëve në prevalencë është me të vërtet shumë e ulët. Dhe në Shqipëri deri tani nuk është konfirmuar asnjë rast. Në Serbi, me sa lexova, ka disa raste në Serbi. Është Serbia, ka mos gabohem edhe Malezi një rast, Turqia rreth 5, pra jemi rastën pikatore në shtetet rreth Rrodit, Greqia mos gabohem sërish.